Ndjeru kështu një material të shumë ishë në këtë fillim të pjesës së tretë emisionit Mëngjes Shqipërisë, sa i përket pikërisht figurës së zotit Ramiz Kovaçi, cili do të festonte ditëlindjen e tij në 94, pikërisht në 22 mars. Do të kemi mundësi sot ta rikujtojmë atë, do të kemi sot të ftuar në studio në zonjën Rajna Kovaçi, e bija dhe sopranon Ramona Tullumani, e cila është mbesa. Mëngjes e mirë se erdhët. Mëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Zonja Kovaçi, sa emocione emocionuese ishte pikërisht ceremonia inaugurimit të bustit babait tuaj dhe artistit më një nga gjithë. Ishte shumë emocionuese, është e vërtet. Ishte një surprizë e jashtëzakonshme. Si thua, përjetësimi i bustit të tij ishte një iniciativë bashkisë Krujës, të cilën e falenderoj përzemërsisht për këtë ide të mrekullueshme. Ai ka qenë qytetar nderi Krujës, kjo ishte një, si thua, një surprizë e jashtëzakonshme për ne të gjithë dhe si thua, na u duk sikur e kishim mes nesh, ai është gjithmonë mes nesh, jo fizikisht, por shpirtërisht. Është nëpërmjet zërit të tij, nëpërmjet veprës që ka lënë, studentëve, dashurisë pa masë që ka pas për njerëzit dhe sidomos për Krujën, duke qenë edhe një prind i jashtëzakonshëm, një njerëz shumë fisnik, që mbi të gjitha ishte njerëz i jashtëzakonshëm, pastaj një artist shumë i madh. Dhe kjo, ne kemi bërë edhe një libër shumë të bukur me vajzën time, ku kemi shkruar e kemi ndarë në dy pjesë për jetën e tij dhe për situash për të qenë për mjeshtrinë, për të qenë një artist, një këngëtar i Zoti, ku Ramona ka zbardhur disa leksione shumë të bukura që ai kishte lënë me shkrim. Dhe ka dalë libri shumë i kompletuar, si të thuash, edhe një metodik për këngëtarët e rinj të operës. Dhe prandaj thonë në fakt që artistët janë të përjetëshëm, sepse vepra tyre jeton gjatë dhe sigurisht kujtohet ndërbreza, jo vetëm nga familjarët, por edhe nga studentët më pas edhe këngët e tyre. Ishte një gjë e madhe shumë edhe kënga që kishin kompozuar pleqtë Krujës. Ajo ishte kulmi, si të thuash, sepse ne nuk e dinim dhe kur ata u shfaqën duke kënduar me shumë emocion dhe me shumë dashuri, ku edhe muzikën e kishin bërë vetë, edhe vargjet, pra ajo ditë ishte një ditë shumë e shënuar, se është edhe vetë një ditë e shënuar, 22 mars i ka shumë historira brënda, dhe kështu që ajo ditë ishte një ditë që do të mbetet gjithmonë në mendjen dhe në zemrat tona. Ndërkohë, ndalemi pak tek mbesa, zonja Kovaçi theksoi edhe për punimin tuaj, sigurisht studimet që keni bërë, në fakt çfarë bën të veçantë, është më tepër kur kemi parasysh edhe zhanerin që ju keni si artiste. Çfarë bën të veçantë, çfarë? Çfarë bën të veçantë, ju jeni mbesa e zotit Kovaçit. Në lidhje me faktin e qenit mbes. Në fillimet e mia, që kur isha në konservator, nuk ishte diçka shumë e veçantë, ishte diçka e cila gjithmonë vinte pas meje, në kuptimin që kjo është mbesa e Ramiz Kovaçit dhe të shikojmë se çfarë do ndodhi më vonë me të. Në fakt unë këtë gjë nuk e kam parë asnjëherë me shumë vëmendje, duke u rritur, duke kaluar vitet, e vura re që gjithmonë e kisha si kupol, herë për mirë dhe herë për keq, por unë jam krenare, jam shumë e lumtur që vin nga një familje artistash dhe mendoj që është një gjë shumë e rëndësishme për një këngëtar apo edhe për kështu punë të tjera apo profesione të tjera. Është mirë kur është e gjithë familja e përfshirë. Është akoma është një mbështetje shumë e madhe. Edhe për mua familjare. Tradita familjare. Jashtë janë gjëra shumë të rëndësishme. Të kesh gjyshur apo prindër që të jenë kompozitor apo mjek apo jurist, është diçka e cila të mbështet. Këtu në Shqipëri ka qenë një çik skeptike kjo histori, por duke arritur unë dhe jashtë të vendos një farë emri të profesionit tim, mendoj që tani është për mua një bagazh shumë i rëndësishëm, fakti që vi nga një familje që ka emrin Ramiz Kovaçi, dhe më pas tani jam dhe një soprano e njohur, e cila është Ramona Tullumani, që është dhe vajza Edmond Tullumanit. Në fakt, përveç vlerësimit të familjes, kur vjen puna tek vlerësimi figurës, marrim vlerë dhe në fakt personalitetet e tjera, cilët kanë qenë pjesë e inaugurimit. Shumë, që ishë në inauguruar busti. Çfarë mund të themi më tepër për këto personalitete që erë? Po, ne na gëzoi shumë fakti që kishte ardhur dhe zoti ambasador, se unë duke pas nënën bullgare dhe babai ka mbaruar atje studimet, dhe me erdhën ato plejtë dhe më thanë, ty të kanë ardhajat, më thanë, mua, kjo është daja jotë. Nga ma.
mami. Dhe ka një histori shumë të bukur, sepse gjithë lagja aty poshtë ka mbi emrin Kovaç, ka lagja emrin Kovaçe, që vjen nga mbi emri jon. Edhe rruga po ashtu është poshtë Kalas, është ajo nuk ka mur, ajo është e rrethuar vetëm me dafina, dhe aty kur hyn ka një aromë të jashtëzakonshme, sepse ka dhe një gur shumë të madh që ka rënë nga koha e Skënderbeut aty dhe ka qëndruar, pra është një shpri me shumë vlera, ku dhe për herë të parë është hapur shkolla e gjuhës shqipe në Kruj. Gjyshim është marrë shumë me abetaren, pra është një intelektual me 4-5 gjuhë huja, një personazh që ka qenë gjithmonë me detyra shumë të rëndësishme, ku dhe djemt i bëri ju dha shkollë. Për të, domethënë arsimimi i fëmijëve ishte gjëja kryesore. Pra një familje me histori, me tradita dhe për të gjithash dallohet qark kur shkon te Kovaç, siç e themin ndryshe prej aromës së dafinës apo. Ashtu është drejt. Megjithatë sekondër edhe Ramona e theksoi pak më lart se sa e bukur është të jesh pjesë e një familje artistësh, është sa sfiduese aq edhe përgjegjësi e madhe. Megjithatë ju si vajza e madhe të Ramiz Kovaçi, artisti popullit nderi kombit, qytetar nderi Krujës, çfarë peshe ju është dashur të mbani fal këtij fakti? Un kam qenë shumë e lumtur që kam këto pozita, nuk kam qenë nga ato vajza që e kam shfrytzuar emrin e babait tim, e kam lënë si një personazh që është i paritshëm për mua dhe që unë ri aty poshtë në një cep dhe që jam shumë e lumtur që jam vajza e tij. Nuk kam pas profesionin e tyre, nuk kam pas atë privilegj dhe baba i me kuptoi që unë nuk do të bëhesh atë kur këngëtare dhe nuk ishte nga ato prind që hajde, hajde, do të bësh këngëtare, ti se zbën, hajde, këndo, këndo. Se babi më thoshte të gjithë kanë zë, nuk ka njëri që nuk ka zë. Flori, dëgjove? Ka, po duhet të kërkosh shumë për ta gjetur. Nuk gjendet për një ditë. Po duhet të kesh dhe veshin, duhet të kesh shumë gjëra, nuk është kaq kollaj. Talenti është mbi të gjitha puna. Dhe kështu që unë kisha atë, si thua, talentin tim për të shkruajtur, për të mësuar gjuhë huja, për ta shijuar më shumë muzikën edhe babain tim, po ai ka qenë një prind dhe një njeri shumë i ndjeshëm, dhe unë shpesh i thosha sepse shtëpia ime, megjithse ishte mama ime huaj, po ka qenë gjithmonë një derë e hapur ku krutanët vinin non stop dhe ajo i priste me shumë dashuri, por ato kanë edhe një histori shumë të bukur kur mama ime është njohur me babain tim, i shkruan një telegram, një letër për ta lajmëruar plakun që ishte në Shqipëri dhe i thotë që unë kam takuar. Baba imi bënte letrat si hartim, do më thënë, babajnë e donte shumë, me një respekt i jashtëzakonshëm, me ca fjalë që unë nuk di t'i them, edhe kam njohur një vajzë shumë të mirë dhe shumë të bukur, ndërko mama ime ka qenë një nga vajzat më të bukra të Sofjes, në atë ko, edhe kam vendosur ta kem shoqe jete, si thua ti babase, edhe fetë të ndryshme, kuptoni, baba imi ishte bektashia, ajo e krishter, mirë po, feja bektashian është shumë e hapur, është shumë moderne, si thua, nuk ka kështu pengesa, do me thëmë për shkak të fes, edhe gjyshim që fillon e shkruan historin, lidhje tona me Bulgarin kanë qenë shumë të thella, ne kemi pasur Lilinda si tanë atje kanë shtypur për herë të parë abetaren, në gjuhën Shqipe, pra është një gjë shumë e mirë që ajo vajzë do vitë tek ne. E në fakt e Ramonës është dashur shumë, le themi, punë edhe për pjekje për ta mbajtur edhe për ta quar më tej mbi emrin Kovaçi, duke qenë se edhe operon në fushën e muzikës, sigurisht për ta lidhur pak bisedën me talentin, me dhuntin ndonjëherë që t'ka dhënë Zoti, kështu që të dashur shumë të... Një punë e jashtëzakonshme. Gjithmonë, unë e thashë, gjithmonë kam pasur nga pas në çdo ambient, unë isha një ambient ku gjyshi im kishte qënë gjatë gjithë kohës, dhe isha gjithmonë e parë me atë syrin kritik që kjo është mbesa, dhe prita shofi mjerë, që do bëj kjo, a do arri, gjithmonë, po tani sa më shumë kalon koha, aq më shumë mbështetesh në vetvete, ndihesh e fuqishme edhe nuk të bën më përshtypje. Na vjen shumë mirë që në fakt keni qenë pjesë e emisionit Mëngjes Shqipëri dhe kështu bukur e kemi kujtuar figurën e zotit Kovaçi. Faleminderit shumë që ishit me ne. Do të them edhe një fjalë. Johan Botka, që ka qenë pianisti personal i babait tim, foli shumë bukur ndër të tjerë nga kryetari i bashkisë, edhe zoti Muntas Drami që e ka skalitur, ai e skaliste dhe fliste për me babin tim dhe qante. E ka dashur, janë dashur shumë, kanë qenë shok të ngushtë në liceun artistik. Tha, unë voce inkonfondibile, pra një zë i pa
Personalisht i pakrahasueshëm. Mbetet. Dhe ju that pak më herët se një nga momentet më të veçanta dhe emocionuese tuaj ishte momenti kur pikërisht grupi karakteristik Pleshtë Krujës kishin bërë një surprizë. Dhe unë doja që këtë surprizë ta ndani me gjithë së bashku sepse është momenti që do ta ndjekim bashkë këtë surprizë. Faleminderit.